Në kuadër të bashkëpunimit midis Kokshit dhe Komitetit Olimpik Austriak, sot është zhvilluar një vizitë studimore në relievin malor për të inspektuar potenciale turistike për zhvillimin e sportit të skive në Shqipëri. Kolegët austriak u shprehën të entuziazmuar dhe mjaft impresionuar nga relievi malor shqiptar, si dhe nga potenciali që ofron ai për zhvillimin e këtyre resorteve turistike. Ndalesa e pare delegacionit, pjesë e secilës ishte edhe presidenti Federatës Shqiptare të Skive, Elvis Toçi, ishte në Korçë, ku miqt u pritën dhe u shoqëruan nga kryetari bashkisë së Korçës, zoti Sotiraq Filo, i cili i njohu me punën e kryer, si dhe ofroi mbështetjen e tij për zhvillimin e investimeve të tilla në qarkun e Korçës. Just give me a call when you're alive. I will.